Përpjekjet e specialistëve për ruajtjen e trashëgimisë jo materiale dhe vijimësinë e riteve kësaj here na zhvendosin në polen të Korçës. Jonida Sela, së bashku me të tjerë specialistë të trashëgimisë jo materiale përmes një ekspozite me maska të realizuara nga vetë banorët e kësaj zone, dokumentojnë të gjitha etapat e kremtimit tradicional të riteve dhe të figurës së arapëve të polenës. Ne punuam duke mbledhur intervista dhe dëshmi të ndryshme në fshat për të dokumentuar studimin dhe për të bërë një punim etnografik, por njëkohësisht duke vënë re që kishte filluar të zbehej tradita e punimit maskave artizanale, angazhuam disa banorë të fshatit, le të themi mjeshtra të punimit maskave që kanë realizuar këto maska, dhe janë të gjitha të realizuara nga komuniteti, nga polenakët me lëkurë të vërtet kafshë, duke ruajtur atë formë se si ata dinë të ndërtojnë ritet dhe është një formë unike dhe njëkohësisht primitive ndërtimit të maskave. Gjergji Minka na tregon se çfarë është për ta ky rit dhe se si prej 30 vitesh vijohet të ndiqet nga djemt e polenës. Arapët e polenës, me fjallë, janë, si mund them, si policia e shtetit. Janë ata që në një festë të këtilë tradicionale, si që është karnavali i polenës, këta janë ata ruajësit e rendit e qesisë, ku njëzit pa dalim, pa zdo gjem e fjallë, festoj një festë të tërë së bashku. Dhe këta janë ata që e ruajnë këtë festë tradicionale për të mos e plishu nga të lishtë. Arapët e polenës është një shfaqje popullore e cila i ka rezistuar kohë si një dëshmi e traditës, duke ruajtur personazhet, kostumet dhe tipologjinë e tyre.